Më shumë se 2000 studentë të Universitetit Politeknik të Tiranës janë pajisur me kartën e studentit. Kreu i bashkisë Erjon Velia ju shprehi kënaqur për ecurinë e procesit, ndërsa theksoi se fal vetë ofrimit të një sër subjektesh dhe biznesesh private, numri i shërbimeve që përfitojnë të rinjtë është rritur ndjeshëm. Momentalisht kemi rreth 50-60 produkte ose ulje për shërbime publike të bashkisë, të Ministrisë Kulturës apo enteve të tjera, kryesisht me fokus shërbime publike për studentët, ndërkohë thuajse po aq nga kompani private. Sipas kryebashkiakut, shpërndarja e kartave do të vijojë edhe gjatë verës. Duam që të vazhdojmë me këtë ritëm gjatë gjithë verës dhe në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak inkluam një agjenci mbetë që është agjencia për kartën e studentit për qytetin e Tiranës. Dhe nëse ky projekt, siç ka funksionuar deri tani, përfundon me sukses, do jetë pastaj një template, pra do jetë një bazë edhe për bashkitë tjera që fare mirë mund ta adoptojnë, duke qenë se tashmë kemi ngritur databazën dhe ka funksionuar shumë mirë. E pranishme ishte dhe ministrja Belinda Balluku, e cila premtoi se institucioni që ajo drejton do të ofrojë shërbime të tjera shtesë për studentët.